Italia do të balancoj bugjetin deri në vitin 2013, një vit më parë nga sa kishte planifikuar. Kryeministri italian Silvio Berlusconi deklaroi se qeveria do të përpiqet të miratojë një amendament kushtetues për balancimin e bugjetit të saj vjetor, për të cilin do të nisin bisedimet në parlament. Po kështu reforma në tregun e punës dhe liberalizimi i sipërmarrjes për gjithçka që nuk e ndalon ligji, janë ndërhyrjet me anë të cilave qeveria synon të përballojë krizën ekonomike. Deklarata e Berlusconit erdhi ndërsa interesat e bonove të thesarit u ngritën ndjeshëm, duke shtuar frikën e investitorve se Italia mund të detyrohet i bashkohet Greqisë, Irlandës dhe Portugalisë për ndihmë ndërkombëtare për të përballuar borxhet. Indekset e bursave europiane pësuan rënje për shkak të frikës se qeveritë mbytura nga borxhet e Italisë dhe Spanjës përbëjnë kërcënim për euron. Ministri italian i ekonomisë Giulio Tremonti informoi sekretarin amerikan të thesarit për vendimin e përshpejtimit të balancimit të buxhetit, si dhe komisionerin europian për çështjet ekonomike dhe monetare Olli Rehn. Për detajet e masave do të diskutohet me forcat politike në parlament. Kriza është globale dhe kërkon përgjigje kolektive, deklaroi kryeministri italian Berlusconi, duke u referuar koordinimit me qeveritë kryesore perëndimore dhe bisedave telefonike me presidentin amerikan Obama, atë francez Sarkozy dhe kancelaren gjermane Merkel.